Xhuxhi martohet me vajzën dy herë më të gjatë. Një burr i shkurtër ka gjetur dashurinë e jetës së tij fal tatuazhit. Tatuazhi bërë në kraun e tij përfshin fjalët "më gjykoni sipas madhësisë sime". Phil, 32 vjeç, nga Wales i Veriut, u shpreh se pas postimit të një fotoje të tatuazhit në Facebook i erdhi një kërkesë për shoqëri nga një vajzë e cila më pas është bërë dhe gruaja e tij. Pas lidhjes në Facebook në pranverën e vitit 2016, çifti filloi të kalonte kohë së bashku dhe marrëdhënia e tyre lulëzoi edhe më shumë. Kathleen, gruaja e Phil, e përshkroi atë si një nga njerëzit më të dashur që kishte takuar ndonjëherë. "Ai është i kujdesshëm, i përkushtuar ndaj gjithçka që ndajmë", ka thënë ajo. Ajo gjithashtu ka thënë se themeli i marrëdhënies tonë është ndërtuar mbi parimet e njëjta. Ne e duam njëri tjetrin pa kushte dhe përpiqemi ta zgjedhim njëri tjetrin çdo ditë. Lindur nga prindrit me gjatësi të shkurtër, Phil thotë se është i kënaqur që ka gjetur dashurinë e jetës.